Kjo është mbledhja e parë konstituive e antarëve të komisionit hetimor parlamentar për procesin e subvencionimit dhe të blerjes së teksteve mësimore në mësimin e ulët dhe të mesëm, bazuar në procedurën e rregullt në kuvendin e Kosovës, ku është propozuar që ky komision të fillojë nga dita e sotme me procesin e punës sipas detyrave dhe agjendës së përcaktuar nga kuvendi. Sot ne jemi mbledhur këtu që të mbajmë mbledhjen e parë konstituive. Fatkeqësisht, si e shihni, nuk kemi kvorum të mjaftueshëm që të vazhdojmë dhe të procedojmë me tutjen e procesin e punës së këtij komisionit. Prandaj, përkundër faktit që pritëm 15 minuta, që janë pritje akademike, unë këtë mbledhje shpall të mbyll. Së parit, a ka dikush që kërkon fjalën për juve? Jo, është mbledhja e parë konstitutive e këtij komisioni hetimor. Do më ndoj që ne për të vazhduar më tutje me punën edhe për mbarvajtje të punës, duhet të akordohemi për ditën kur do të mbajmë mbledhjet e këtij komisioni, që edhe deputetët të jenë të informuar paraprakisht, sepse po flas për deputetin Kastrati, është notim jashtë vendit dhe sot nuk ka mundur të jetë prezent dhe nuk do të jetë sot këtë mbledhje, por në mbledhje të tjera sigurisht se po. Për faktin se mbledhja është caktuar brenda kësaj jave dhe ai vetë ka qenë jashtë vendit dhe nuk ka arrit që të jetë prezent. Prandaj nëse ne paraprakisht sot dakordohemi për ditën kur kemi më mbaj mbledhjet e këtij komisioni, atëra deputetët do të jenë, po besoj që të informuar me kohë dhe të jenë prezent, pastaj nuk do të ketë justifikim për mungesat e asnjërit prej deputetëve. Unë kam një propozim, nëse do të jeni dakord për ditën edhe orën, nëse mendoni që dita e premte ora 13:30 të jetë çdo javë, komisioni të mblidhet dhe të ketë përgjegjësinë nga deputetët që janë këtu ta bëjnë kvorumin pa marrë parasysh kush është. Nëse jeni dakord, që edhe pse këtu kemi problem tash edhe me dakordim për shkak se jemi 5. Por unë kisha propozuar që dita e premte të jetë ora 13:30 kur nuk kemi aktivitete në shumicën e komisionëve. Prandaj nëse mendoni unë kjo do të ishte. Okej. Pajtoni. A ka dikush tjetër diçka? Faleminderit, me kaq që shpallëm mbledhjen e mbyllur.